Bledha gjatë verës, vdes për 2 javë, nga puna se e madhe. Ka që ka jetën? Gjatë verës, po. Wow. Nga që punon bledi. Shumë. Si? Bledha punëtore, ajo bledha që shkon dhe merë... Po, bledha punëtore, ku se mbretëresha, jeton të. Mbretëresha e bekuar mbretëresha. Mbretëresha, mbretëresha ne kemi... Andaj duan gjithë bën mbretëresha. Imagjino sa të pavdekshëm i dukemi ne atyre, sa gjenerata na shohin. Legjendare ne vetë shkretit. Legjendare, tamam. E para ka një ngjyrë goxha të çelë. Po të çelë, domethënë është mjalti i akacias. Tani unë mjalt... përshije dhe sy nuk e di pse mua gjithmonë mjalti i parë më ka bërë përshtypje. Domethënë nëse do zgjidhja një mjalt, edhe pse mund të ishte në thonjza ai më pak vlera në thonjza, sepse nuk kam informacion. Në shijen time gjithmonë mjalti në lidhje me atë ngjyrë. Dhe kur them ngjyrë mjalti, është ajo aty. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Kjo është ngjyra karakteristike e mjaltit, po pastaj varet se çfarë lloj bimësh kanë bledha, domethënë.